Qeveria me shumicë votash, përjashtuar përfaqësuesit e listës serbe, kanë mbështetur nismen legislative për miratimin e projektligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës UÇK-s. Në opinionin për përputhshmërinë me legjislacionin e Bashkimit Evropian, thuhet se dispozitat e kësaj fushe nuk janë të rregulluara me legjislacionin e BE-s dhe si e tillë mbetet në kompetencë të rregullimit të brendshëm për vendet e Bashkimit Evropian. Pas miratimit në qeveri, projektligji i procedohet kuvendit. Kryesia e Kuvendit të Republikës së Kosovës me datë 08/2020 kanë nxjerrë përfundimin nëpërmjet të cilit është kërkuar qeverisë të Republikës së Kosovës që të paraqesë mendim lidhur me projektligjin për mbrojtjen e vlerave të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, si dhe deklaratën e ndikimit buxhetor dhe deklaratën për parafrim me legjislacionin e BE-s të këtij projektligji. Në pajtim me përfundimin e kuvendit, materiali është i gatshëm dhe mund të procedohet kuvendit të Republikës së Kosovës. Kabineti qeveritar po ashtu mori vendim për emërimin e ministrit të punëve të brendshme Agim Veliu, koordinator nacional për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe luftimin e terrorizmit. Duke u bazuar në nevojën për funksionalizim sa më të mirë të Ministrisë Punëve të Brendshme dhe objektivave që dalin nga plani qeverisës, informoj që ne jemi në fazën fillestare të procesit të bashkimit të strategjive nacionale e që janë përgjegjësi e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Një ndër strategjitë e rëndësishme që është në nëllëheqjen e MPB-s është strategjia për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe luftimi i terrorizmit. Zëvendës Kryeministri Besnik Tahiri dha sqarime se ky koordinator nuk është sikurse në të kaluarën, por që tha se është një pozit brenda qeverisë për luftimin e ekstremizmit. Duhet veç me u theksu një çështje që nuk u tha, mos të keqë kuptohet, nuk jemi të fol për koordinator nacional të cilët kanë qenë të themelum në qeverinë e kalume, po jemi duke folur për një pozit brenda qeverisë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, për luftimin e ekstremizmit dhe gjitha formave tjera që lidhen me qeverin. Për emrimin e Agim Veliut, koordinator nacional për parandalimin e ekstremizmit e dhunshëm dhe luftimin e terrorizmit, pas përfundimit e mbledhjes ka sqaruar qeveria, duke thënë se ky emrim nuk nënkupton asesi se është krijuar një pozitë e re. Në detyren e koordinatorit, Agim Veliut nuk do të ketë as staf të ri, as pagesë shtesë. Qeveria miratoi edhe programin kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit për vitin 2020-2024.